Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të nderuar të shikuesja, kur i takuam sërit në ciklin e emisioneve si të sillemi. Sot inshallah do të trajtojmë një temë shumë të bukur, dita e xhuma. Pra çfarë marrëdhënie ka besimtari me këtë ditë të xhuma? Pse u quaj dita e xhuma? Çfarë lidhje ka kjo ditë me babain e njerëzimin Ademin alayhis salam? A lejohet tregtia në ditën e xhuma dhe çfarë dënimi ka i person i cili e le ditën e xhuma dhe të tjera pyetje të cilat ne do të trajtojmë në emisionin e sotëm. Dhe për këtë kemi thirrur si gjithmonë Hoxhën e nderuar Imam Ahmed Kalaj. Mirëseardh Hoxhën e nderuar. Hoxhën e nderuar, atëherë le ta fillojmë kjo pyetje e parë, pse u quajt me emrin xhuma dhe çfarë lidhje ka kjo me babain e njerëzimit Ademin alayhis salam? Nuk ka dyshim se një nga gjërat më të rëndësishme që përjeton besimtari ose prej begative më të bukura që përjeton besimtari në fenë islam është edhe dita e xhuma. Dita e xhuma që është faktikisht në ditën e premte, po e ka marrë këtë emër sepse në këtë ditë mblidhen besimtarët. Pra besimtarët e kanë traditë javore si një formë e adhurimit Zotit që duhet mblidhen patjetër së bashku për ditë xhumaje. Për këtë arsye quhet e detyrueshme. Për këtë arsye i madhi Zot Allahu në Kur'an zbriti një sure, kapitull kuranor, enkas me këtë titull, dita e xhuma, pra vlera dhe si do të thon vlera e veçantë që ka kjo ditë tek Zoti i Madh, namazi i veçantë ndryshe nga namazet e tjera që falet në këtë ditë xhumaje dhe ligjërata që mbahet në ditën e xhuma ose këshilla javore ndryshe se ç'ndodh në namazet e tjera që njerëzit vinë falen, përmendin Zotin dhe largohen gjithë secili në drejtimin e tij. Kurse në ditën e xhuma ka diçka më të veçantë. Pra e ka këtë emër sepse në të mblidhen besimtarët. Po ky emër faktikisht na çon edhe diku më larg. Është dita ku është mbledhur, pra përfunduar krijimi i Ademit alayhisalatu selam. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, dita më e mirë që ka krijuar Zoti ose dita më e mirë mbi të cilën lind dielli është dita e xhuma. Në të ka përfunduar krijimi i Ademit në ditë xhumaje, pra është futur në xhenet. Për ditë xhumaje ka dalë nga xheneti dhe ditën e xhuma do të bëhet kiameti. Në ditën e xhuma ndodhet një kohë që kush i lutet Zotit në atë kohë, Zoti nuk e kthen lutjen e tij mbrapsht. Jo vetëm kaq, po i dërguari Allahut sallallahu alajhi wasallam ka folur edhe në hadithe të tjera për ditën e xhuma. Ka folur për ata njerëz që kushtojnë kujdes dhe rëndësi ditës së xhuma. I dërguari Allahut sallallahu alajhi wasallam ka thënë, Zoti Allahu xhelalu ditën e kiametit do t'i paraqesë gjitha ditët e javës. Dita e xhuma do të jetë, thotë, nur, dritë, si nusja e veshur me të bardha që e shoqërojnë dasmorët. Ditës xhuma, kush i kushton rëndësinë e saj, i jep le të themi shenjtërinë që meriton kjo ditë, do të jetë shoqëruesi i ditës xhuma, ditën e kiametit. Dhe kjo dita e xhuma, si një nusë e veshur me të bardha, do t'i marrë dasmorët krushqit, pra ata që i kanë dhënë rëndësinë kësaj dite në këtë botë, do t'i marrë, do t'i fusin në xhenet pa llogari. Pra aq e rëndësishme që nga dita e xhuma dhe ti kushtosh rëndësi ditës së xhuma. Për këtë arsye dhe Islami në raport me ditën e xhuma ka sjell disa rregulla, ka sjell disa norma etike që nuk ekzistojnë faktikisht në namazet e tjera apo në ditët e tjera për të cilat do të flasim vazhdim. Atëherë le të vim edhe një herë tek krijimi i Ademit alayhisalatu selam dhe lidhja e kësaj dite me Ademin alayhisalatu selam. Si më thon, të tjerat kanë festat e tyre javore, ndërsa Islami e ka lidhur festën e vet javore me njeriu, sikur na thot, kjo ditë në cilën është krijuar Ademi, në cilën është futur në xhenet, në cilën Zoti e nxorri nga xheneti dhe e pranoi pendimin, është dita e njeriu. Dhe si më thon, kjo fe ka ardhur për njeriu. Pra, ky njeri në natyrën e tij është i gabueshëm, ky njeri në natyrën e tij është i paqëndrueshëm, ky njeri në natyrën e tij ka hapësirë të pendohet derisa është në jetën e kësaj bote. Pra, unë gjithmonë e bëj si lidhje dhe them, nëse Ademi që ishte profet, bëri gabim në xhenet e Zoti e fali, po ne që si jemi profet, gabimet nuk po i bëjmë në xhenet edhe pa dyshim që Zoti do të na fali. Pra ky është një mesazh i bukur, sikur Zoti neve na thot o rob të mi, pra o njerëz,
Për deri sa jeni në këtë botë, shfrytëzoni mundësinë që ju ka falë i madhi Zot, se Zoti ka për t'ju falë, dhe dita xhumash është një sinjal i përhershëm që i madhi Zot, domethënë, neve na e kujton këtë fakt. Pendohuni se Zoti e pranon pendimin. Ejani tek mëshira e Zotit, tek falja e Zotit, tek sofra e Zotit që është ditë në xhuman në xhami, se Zoti i madh do t'ju pranojë, e Zoti i madh do t'ju falë dhe Zoti i madh do t'ju mëshirojë. Pra, shkurtimisht, sikur po na thot Zoti, kjo fe ka këtë fest që nën kupton, kjo fe ka ardhur për ta lumturuar njeriun, për të siguruar atij lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër. Këto janë arsyet që në Islam, si më thënë, sjellja, etika e besimtarit nuk është si në kohët e tjera apo në ditët e tjera. Hoxhë nderuar, ju folët për vlerën dhe për bukurinë e kësaj dite të madhe, por a ka ndonjë etikë pra besimtarit si duhet sillen në këtë ditë në lidhje me rregullat ose dispozitat islame në këtë ditë? Atëherë, i dërguar Allahut sallallahu alejhi wasallam ka porositur për disa gjëra, siç e tha më dhe më herët, më të veçanta dhe më specifike që ekzistojnë ditën e xhumat dhe nuk ekzistojnë në ditët e tjera. Do të thonë që pëlqehet apo është sunet, pra është mirësi e madhe që ne ti bëjmë. Për këtyre gjërave që na ka porositur pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, për ditën e xhumat është larja e gjithë trupit. Pra, bërja një dushi të plot është prej, le të themi, traditës ose prej sunetit që muslimanët duhet ta bëjnë ditën e xhumat. Prej gjërave interesante është parfumosja. Pra, në përgjithësi muslimanët duhet të ketë aromë të mirë, po si më thën, këtu është më e pikasur, është përcaktuar, madje ka një hadith që thotë, dhe nëse nuk gjen parfum të tijin, le të përdori parfumin e bashortes tij, që në Islam nuk lejohet faktikisht që burri të përdori gjërat e grave. Po këtu ka diçka të veçantë, sepse ti po shkon në një ambient ku ka njerëz të tjerë vim tek pika tjetër që është përdorimi i mizvakut. Pra në këtë ditë jetë e këtë, pra është më e pëlqyshme se çdo herë tjetër të përdoret mizvaku. Pra, si më thënë, higjena e gojës, pastërtia e gojës. Vim të korobat, pra besimtari në këtë ditë jetë e këtë, pra ka më të kërkuar, më parsore, që të vishet mirë, sepse është ditë feste, është ditë gëzimi, nuk është si ditët e tjera. Në ditën e xhuma besimtarit i pëlqehet gjithashtu, dhe kjo është përgjëra interesante, që të eci në këmbë, të shkojnë në xhamin këmbë, nëse janë mundësi, normalisht, sepse nëse nuk janë mundësi, kushtet, puna, shkolla, okay, po flasim nëse janë kushtet dhe mundësitë, është mirë që të ecin këmbë. Pra mos të hypin automjet, si më thonë, mund të jetë, le të themi, dita e ekologjisë së qytetit. Pa llogaritë e ti në një qytet apo në një shtet apo në gjithë botën, çdo e xhumat ishte dita pa makina. Çdo të ndodhte me mjedisin dhe me ambientin. Kjo faktikisht sepse pejgamberi sa ka thënë për çdo hap që hedh, aty i shkruhet se va i fshihet një gjuna dhe i transmetim tjetër thotë për çdo hap që hedh i shkruhet sikur ka agjëruar një vit dhe është falur një vit, pra një mirësi që s'ndodh në asnjë kohë tjetër. Prej gjërave interesante dhe këshillave që jepen për ditën e xhuma është që besimtari, domethënë, duhet të vi herët në xhami. Flasim kur janë kushtet dhe mundësitë. Se ai që është në administratë, në punë, në polici, në shkollë, okay, e rëndësishme është që ta kapi xhuman, po flasim kur jam kushtet dhe mundësit, duhet vi herët, thot një hadith, kush vjen orën e parë, si kur ka dhënë sadaka, pa ka therë një deve dhe ka dhënë sadaka, orën e dytë një lopë, orën e tretë një dele, orën e katërt, si kur ka therë një dash, orën e pestë, si kur ka dhënë një vez sadaka. Pra, një vez sadaka. Pra, sa më herët, aq më mirë. Prej etikës ditës xhuma, gjithashtu është që besimtarin ditën xhuma nuk duhet të shqetësoj njerëzit duke ka përcyrë qafat e tyre. Pra, nëse vjen dhe gjen vend ullë aty, përveç se nëse në safet përpara ka vende ekstrem bosh, okay, atëherë lejohet që të lëvizë njeriu, po pa shqetësuar njerëzit. Pra, si më thon, duke i prekur pak me dorë, pra jo me kalu me bër kalimin me këmbë sipër kokave të njerëzve, po duke hap me dorë njerëzit dhe duke kalu, do të thon, me edukat. Prej edukatës dhe etikës së xhumës se në ditën e xhumës kur rrim dhe dëgjojmë ligjërusin, nuk na lejohet të mbështjellim gjujt në këtë formë. Pra, siç rrin disa njerëz në këtë formë, kështu nuk lejohet sepse ka ndaluar i dërguar Allahu sallallahu alajhi wasallam. Prej etikës ditës xhumas gjithashtu është nëse kotemi, është normale që njeriu lodhja. Ndoshta edhe hoxha nuk ka atë intonacionin, ndryshimin e intonacionit, thotë ndro vend. Pëlqejet që të ndrohet vendi, pra mos trishni në të njëjtin vend ku të ka marr kotja. Prej etikës ditës xhumas gjithashtu është mos të flitet. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Do me thënë, nëse ti vjen për ditë xhumaje, nuk lejohet që të flasësh me njerëzit
kur po mbahet ligjërata. Madje nuk lejohet thot pejgamberi sa sa mi thon tjetrit, ej mos fol. Unë nuk e fol dy veta. Asati s'bën mi thon hesht. I dërguar Allahu s'më thot, kush i thot shokut ditën e xhumas hesht, po shok, thot edhe ky del pas e vapit të xhumas, ai s'bëhet fjalë, po edhe ky që i tha hesht. Ktu ne vëmë re diçka që është qetësuese pak. Fakti që ka njerëz që lozin me celular, japin përgjigje për ditë xhumaje, merren, shohin, madje ka edhe ekstrem fare, njerëz cilët u japin përgjigje dhe u kthejnë përgjigje njerëz në rrjetet sociale apo ndjekin rrjetet sociale, si më thon imami grin sallatet e lart, ndërkohë që ky domethën vazhdon atë punën e vet. Ose bën foto në xhamie dhe humb përqendrimin në orarin ose në vëmendjen e hutbes. Pikërisht për këtë ka një hadith shumë interesant, dhe çfarë thotë pejgamberi sa sa thotë, nëse njeriu loz me dorë, domethën në zhavorrin e xhamis, ë, del pa xhuma, pa sevapin e xhumas. Merr mend ti se ç'ndodh me një i cili merret me foto apo bën selfie këtu më radh. Pra ai është një moment adhurimi. Për këtë arsye një transmetim nga nëna e besimtarëve thotë, dita e xhumas thotë është si namazi i drekës. Dy rekat i drekës është zëvendësuar me hutben e xhumas. Pra hutbja e xhumas nuk është thjesht një ligjëratë që po e manoj, është adhurim. Fes'au ila dhikrillah, shpejtoni dhe nxitoni në përmendjen e Allahut. Pra është duke u përmend Allahu, është duke u fol për fen, atëherë duhet nxitojmë. Pra nuk është çështje kështu po e bëre mirë. Për këtë arsye ka një hadith shumë interesant që thotë ditën e xhuma me laiket rrinë në dyert e xhamive. Derisa thot imami es-selamu alejkum ve rahmetullah. Në momentin që imami jep selam dhe thot es-selamu alejkum ve rahmetullah, me laiket i mbyllin regjistrat e xhumas. Ti mund vish më mbrapa, xhumaja jote është e saktë, por nuk e ke emrin në regjistrin e xhumas. Nuk e ke shpërblimin e plot, kjo është ideja. Kështu që le të themi këto janë disa prej rregullave, prej etikës që duhet të ketë dhe por në lidhje me leximin e Kuranit në këtë ditë të bukur. Normalisht që në këtë ditë bëhet lexim Kurani, dhikr, dua, por kemi një sure më, le të themi më specifike, më të personalizuar që lexohet për ditë xhumas, që është sura Al-Kahf. I dërguar Allahu sallallahu alajhi wasallam ka thënë, ai që lexon surën Al-Kahf ditën e xhumas, do t'i bëj atij dritë deri në xhuman tjetër. Pra është mirësi e madhe që të lexohet sura Al-Kahf. Sura Al-Kahf mund të lexohet duke filluar nga, si më thënë, e njëjtja e ditës akshamit të njëjtës që fillon përpara xhumas deri në akshamin e ditës së xhumas. Edhe që mos harroj edhe diçka shumë interesante, që ndoshta edhe na shpëtoi tek vlerat e xhumas, është se ka gjunahe që fshihen me abdesin, ka gjunahe që fshihen, le të themi, me namazet ditore, dhe ka gjunahe që i fshin e xhumaje. Pra nuk ka si dita e xhuma, është ditë me të vërtetë e veçantë. Për këtë arsye edhe ne përmendëm afërsisht 12, le të themi, kodik ose gjëra interesante specifike që i ka dita e xhumaje dhe nuk i ka asnjë ditë tjetër krahasim me ditët e tjera. Gjithashtu, që mos ta harroj edhe këtë, ardhja në xhuma sa më herët nënkupton të falësh namaz derisa të vijë koha që thirret ezani. Pra, prej gjërave gjithashtu që pëlqejnë ditën në xhuma është që të falet sa më shumë namaz. Për shembull, dikush erdhi gjysmë ore përpara, a ka mundësi që gjysmë ore ta kaloj me namaz? 10 minuta përpara, a ka mundësi këtë 10 minuta ta kaloj me namaz, sa më shumë namaz, sepse në hadith thuhet thumma salla ma kutiba lahu. Pastaj fal sa e ka shkruajt Zoti, fal sa e ka shkruajt Zoti. Pra ajo që falim ne është faktikisht e shkruar nga Zoti. Për gjërave më të rëndësishme që ne nuk duhet të harrojmë faktikisht ditën e xhumas, është ajo ora që përgjigjet Zoti çdo lutje. Pra ka një moment se orë në gjuhën arabe nuk përkthehet vetëm sa'a, nuk përkthehet orë, por përkthehet kohë, moment. Ka momente në ditën e xhumas, ka një kohë ditën e xhumas që lutja po të bëhet pranohet. E kur është kjo kohë, kemi dy interpretime interesante. Një interpretim thotë kur ulet hoxha, pra që mban ligjëratën kur ulet në atë 1 minutë, le të themi. Midis dy hutbeve që e quajmë në gjuhën zakonore. Po, ose mendimi tjetër thotë jo, para, do të thonë mes ikindis dhe akshamit ditës xhumas. Dhe për të dyja faktikisht ka transmetim, gjë që nën kupton të dyja rastet duhen shfrytzuar sa më shumë, sepse ditën e xhumas ndodhet një kohë që s'ndodh që dikush t'i lutet Zotit për diçka e Zoti mos t'ia japi. Për këtë arsye do të thonë është një ditë e veçantë, edhe për sa i përket etikës, larjes, parfumosjes, prezencës në xhami, karikimit me iman, me ligjëratën që mbahet etj.
por edhe për t'i kërku Zotit hallët dhe nevojat, realizimin e dëshirave. Do më thonë, nuk ka si dita gjuma për njëriju, do më thonë, për ta përdorur në të mirë të ti, në të mirë të familjes ti, në të mirë të ahiretit dhe të botës tjetër. Hoxhë ndëruar, ne pak e shumë e kemi thënë dhe në emisionet të tjera që namazi është një falje e lagjës dhe ajo gjumaja si ku mbledh më shumë njerëz. Por ndërkohë nga ana tjetër, do më thonë, gjumaja si ku shkun pak atë plurin e materializmi që gjatë gjithë javës besimtarët i prek dhe humbin me përkushtimin që ato kanë për këtë botë. Ndërkohë xhumaja sikur vjen një rrizim, një kumtim. Në momentin që ato vinë për xhuma, a ka dhe diçka sociale brenda për faljes së xhuma kur ato bashkohen ose japin selam njëri tjetrit? Nuk ka dyshim se një nga mesazhet e forta që ka xhumaja brenda është që sikur më na thotë i Madhi Zot, o ju besimtar, nuk duhet të kaloj një javë pa u takuar me njëri tjetrin. Nuk duhet të takoj një javë pa ndet me njëri tjetrin. Pra bëni ç'bëni, po të paktën një herë në javë duhet të takoheni. Për këtë arsye quhet Kongresi i Vogël i Muslimanit. Kongresi i Vogël i Muslimanit është Xhumaja, Kongresi i Madh i Muslimanëve është Haxhi. Kështu që ose Arafati le të themi. Kështu që muslimanët përveç pjesës besimit, adhurimit, shpërblimit, sevapit kanë edhe këtë pjesën e takimit me njëri tjetrin, ndesit me njëri tjetrin, por edhe si më thënë, solidaritetit në rastet caktuara, në situata caktuara, në rrethana caktuara, dhe ne jemi dëshmitar të faktit se si ne, do të thonë, qysh kur kemi filluar kutbet e xhumas, po jo vetëm këtu në Shqipëri, po edhe në botën islame kur kemi studiuar, shfrytëzoheshin kutbet e xhumas për bërë thirrje për njerëzit nevojë, për rastet nga më të ndryshme, për botime librash, për bursa studentore, e gjitha këto, do më thonë xhamia, apo sidomos e xhumaja, do më thonë ka një mesaj plus asaj që është thjesht adhurimi, sevapi dhe shpërblimi, që është mesajji social, apo do më thonë gjurma sociale që duhet lërë tek besimtar që e frekuentojnë xhamin. O që ndërua ju e përmejet paka shumë, do më thonë që një ju duhet tjetë i kujdesu gjatë, pra, gjatë qëndrimi në xhami. Mirë, po dikush është një shkujdesur në dërko profesion e ti, ose puna e ti, ose trektia e ti, do më thonë, ja merë menjen në orajnë e falës e gjumas ose mbajt e ligjerimit. A ka në një regullë posaqën për atë e cili bënd trekti në këtë lojkohe dhe qëfar duhet bëjë kuj person? E para gjë ne duhet dim se çështja e xhumas nuk është një çështje që njeriu nuk duhet mendoj për të vazhdimisht. Pra është diçka që duhet ta angazhoj njeriu, si më thon, u fal xhumaja sot, unë duhet mendoj për xhuman tjetër, ku do ta falë dhe si do ta falë dhe si do të jetë dalja ime për të gjetur një zgjidhje për të falur xhuman. Dhe njerëzit në këtë pjesë duhet të jenë shumë kujdesshëm. Dhe shoqëria e Zotit ka një ndërgjegjësim goxhat të mirë, domethënë. Po prap, domethënë ka njerëz që hutohen dhe harrojnë. Ne duhet të kujtojmë gjithë vëllezërit tan se ka një hadith i cili thotë kujt i kalojnë tre xhuma i vuloset zemra. Pra që ka shumë rënd, që ka shumë rënd. Pra e para ne duhet të kemi parasysh se është një moment që Zoti po na fton për të ardhur në këtë ditë xhumaje dhe është dashuria e Zotit aty, dhe e dyta ne duhet të kuptojmë se nëse kalon 1, 2, 3 xhuma vuloset zemra. E nëse vuloset zemra, fillon njeriu pastaj dhe nuk i sheh gjërat ashtu siç janë. Pra të mirë nuk e sheh më të mirë, të keqe nuk e sheh më të keqen, sepse kella bel arana ala kulubim, u vulosin zemrat, u plakosin zemrat, pra fillon zemra dhe humë djesit. Në momentin që zemra humë djesit, njëri nuk e njëtë mirën të mirë dhe të keqen të keqe. Për këtë arsye, muslimanët duhet jenë shumë kujdesshëm për ditën xhumaje. Nuk duhet i iki besimtarë xhumaja. Për këtë arsye, njerëzit në raport me xhuman janë dy kategori, ata të cilët e kanë mundësin dhe s'ka për ta asnjë lloj tolerance. Kemi një kategori fatkeqësisht ne në Shqipëri flas paktën, po besoj edhe pjesa e Ballkanit ka këtë problem, që është pamundësia për të falur xhuman. Pra kemi një kategori njerëzish, ata që janë në shkollë, ata që janë në administratë, në punëra të tjera. Dhe këtu duhet të hyjë fuqishëm roli i meshihateve, i bashkësive islame dhe i komunitetit musliman, që duhet të reagojnë në një formë apo në një tjetër që të jetë le të themi kjo kohë nga ora 1 deri në 2, që është vera, apo nga ora 12 deri në 1, duhet të jetë pushim. Duhet merret pushim, duhet gjetë një zgjidhje për studentët, sepse pjesa që e vuan më shumë pjesën e xhumas janë studentët. Çfarë do të thotë studentëve? Nëse do të lejnë shkollën, përjashtohen nga shkolla. Nëse lejnë xhuman, dëmtohen
zemrat e tyre. Atë çfarë zgjidhje duhet bëjnë? Por edhe punonësit shtetëror këtë e kanë pak problem sepse nuk mund të lënë punën. E vërtetë shumë është problem, po mund gjejnë një zgjidhje, koha drekës, një kafe, diçka mund ta gjejnë një zgjidhje. Po kemi problem tre kategori ne, flas për Shqipërinë. Kemi policinë që e kanë pak problem, kemi ushtrinë që e kanë problem dhe kemi studentët, shkollat që e kanë problem. Dhe unë mendoj që ky problem duhet marrë fund. Ne për shumë shohim vende evropiane që kanë gjetë zgjidhje. Zgjidhja cila është një orar pushimi, nga ora 12 deri 1. Edhe njerëzit e kanë gjetë zgjidhjen. Në verë nga ora 1 deri në 2, edhe njerëzit e kanë gjetë zgjidhjen. Pra ka zgjidhje. Pra ne kemi një shembull, le të themi evropian perëndimor, nuk po themi arab, bota arabe. Europa dhe perëndimi e kanë gjetë një zgjidhje për muslimanët që në fund fare janë emigrant dhe nuk janë autokton. E pse nuk duhet kemi ne që jemi autokton venali, nuk duhet kemi ne një zgjidhje? Po kjo është dobësia jonë. Dobësia komunitetet fetare, të cilët nuk kanë arritur akoma në një fazë të tillë ndërgjegjësimi për ta kërkuar këtë më të madhe. Sidomos kur vjen rasti, kur vjen mundësia, përse mos kërkohet? Sepse këto të tjerët, këto fete të tjera ekziston, pra e shtuna është pushim, edhe pse ajo dihet që është dita e hebrejve dhe diela është dita e krishterëve, ndërkohë që ne nuk kërkojmë një ditë të plotë pushim, por paktën në orën e xhumas. Orën e xhumas, vetëm ora e xhumas, domethënë vetëm ora e xhumas tiet pushim. Dhe unë du të falëndoj sepse ka pas zëra në politikën shqiptare që e kanë ngritur e mbasere, do të ashtë e po ka qenë fushatë elektorale. Mu nuk më intereson se çfarë ka qenë, mu më intereson që është ngritë si zë dhe është bërë qoftë 2 apo 3 herë si diskutim parlamentin shqiptar. Pra do të thotë që është një gjë që duhet ta zgjidhin patjetër, sepse është mëkat që t'i lesh këta njerëz të vuajnë, qofshin të administratës, qofshin studentët. Pse? Në momentin që unë kam një punonjës të administratës që i falet Zotit, që shkon për xhumë dhe falet gjon një këshill, është shumë më mirë në produktivitetin e tij, në rolin e tij sesa një tjetër që s'ka lidhje fare me Zotin. Po kështu dhe një student i cili rritet me frymën e Zotit, me frymën e besimit në Zot, me frymën e besimit të botës tjetër, me frymën e dashurisë për prindin, me frymën e dashurisë për suksesin dhe për qenë i dobishëm për shoqërinë, është shumë më mirë sesa me një tjetër i cili është çdo gjë materializëm në jetën e tij, çka të arrijë për të mirat të kësaj bote. Kështu që ne si shoqëri do të përfitojmë nëse do të japim këtë akses rinisë tonë. Po qëndrora, po nga ana, ne pak e shumë përmenim nga ana ligjore, e cila duhet të jetë dhe duhet të jetë së zbënë, sepse ne jemi një shumicë popullsie muslimane. Po nga ana administrative, a mos ndoshta ndonjë xhami duhet të përcaktojë një orar tjetër për t'i dhënë mundësi atyre të cilët janë të zënë në një orar studentëve ose punonjësve, dhe ndoshta ato mund ta bëjmë pak më vonë? Kjo mund të jetë një zgjidhje e dytë. Kjo mund të jetë një zgjidhje e dytë që në disa xhamia të falen 2 xhuma ose në disa xhamia të vonohet apo si më thon falja e xhumas. Po ka, për shembull, ka disa raste që falen 2 xhuma. Ka disa raste në Evropë, disa raste edhe në Ballkan që falen 2 xhuma. Po kjo falja e 2 xhumave është një zgjidhje deri diku. Unë them të ketë zgjidhje të saktë. Zgjidhja si më thon që na bën me ballë lart të gjithëve, na bën krenar të gjithëve. Pse unë si musliman duhet ndjehem i diskriminuar se nuk falem dot për ditë xhumaje, që janë fund fare 1 orë në javë është. Pra do më thonë është çështje e dinjiteti, kjo punë nuk është puna çfarë gjejmë zgjidhje. Se mund gjetë një zgjidhje e tillë që të përcaktohet një xhami. Po në Tiranë më shumë si do përcaktosh xhamin? Një xhami që ta vonoj, cila do të jetë ajo xhami që vonohet? Po në Kamës çfarë do të bëhet? Po le të themi në event tjetër që është në krau në kombinat çfarë do të bëhet? Pra kjo nuk është zgjidhet me një xhami, kjo ka nevojë për një zgjidhje ligjore. Po në fund fare, nëse nuk ka zgjidhje ligjore, minimale që mund të bëhet është që të ketë dy xhuma në xhami të caktuar, pa dalin një njoftim dhe thuhet filan xhami falet xhumaja 2 herë dhe njerëzit kanë mundësi të falin xhuman e dytë. Atë le të ketë kjo një lloj indicie e emisionit ton për të bërë thirrje edhe qoftë edhe institucioneve islame, të cilat duhet të lobojnë për të kërkuar orën e ditës së xhumas. Duhet patjetër. Atëherë të nderuar teleshikues, shkëpuni për pak minuta dhe ritakohemi sërish në pjesën e dytë të emisionit ton. Të ndërruar të shikuesja, ku i takuar në pjesën e dytë të emisionit, jemi me Hoxhën e ndërruar Atnat Kalaj, po flasim për ditën e xhumas. Hoxhë e ndërruar, pak a shumë ne trajtuam çështjen e problematikave që ka shqiptarët brenda trojeve shqiptare në lidhje me faljen e ditës së xhumas. Flasim pak për emigrantët të cilët ndodhen në vende europiane dhe kanë shkuar atje për një nevojshmëri të tyre ekonomike ose për një punë ose për një profesion ose për studime, ose për studime, si duhet veprën ato në faljen e xhumas? A duhet ato ta falin xhuman dhe
si t'i gjenë mënyrat e dura për mos e lënë ditën e xhuma. Prej etikës dhe sjelljes tonë të mirë me ditën e xhuma, që ne duhet mendojmë, siç e thash edhe në pjesën e parë të misionit, vazhdimisht një zgjedhje për ditën e xhuma. Edhe emigrantët duhet gjejnë patjetër një zgjedhje për ditën e xhuma. Edhe dietarët, të cilët thonë se udhëtari nuk e ka për obligim faljen e xhumas, thonë mirë po, nëse i jepet mundësia duhet ta fal. Pra duhet prezantoj pse, sepse është bekim, është mbarësi, është bereqet me lajke, duat, lutjet, karikimi shpirtëror që merr njeriu duke prezantuar aty për ditën e xhumas. Të gjitha këto nuk ta jep shansin asgjë tjetër për ditën e xhumas. Kështu që duhet prezantojnë. Dhe ne kemi thënë deri tjetër, gjëja e parë që duhet bëjë një emigrant është të mendojë për xhamin. Gjëja e parë që duhet bëjë një emigrant në rastin ton, të mendojë për xhuman, se ku duhet ta falë xhuman, dhe si duhet ta bëjë për xhuman, dhe si duhet ta rregullojë problemin e xhumas me punën e kështu me radhë. Pra, le të themi, duhet ta kthejmë xhuman në kaos, në një pikë problematike tjetër son derisa ta zgjidhim. Në momentin që ta zgjidhim, ti je sigurt se puna do të vjen mbarë dhe mirë. Kështu që është një këshill për emigrantët që duhet patjetër ta gjejnë një zgjidhje. Por edhe nëse janë në një xhami ku nuk kuptojnë dot gjuhën, për shembull xhami të themi e turqëve apo xhami tjetër që këtu nuk kupton, nuk ka problem. Prezanto aty se me lajket, mëshira, bekimet e Zotit derdhen në atë vend, kështu që mos e vrit mendjen se e kuptova apo nuk e kuptova gjuhën të cilat fliten. E rëndësishme është që mos t'iki xhumaja. Për këtë arsye xhumaja ka të dy rekat namaz. Ky dy rekat që namazi nuk ka të bëj fare me gjuhën që ka fol Khatibi, pra ai që ka mbajtë ligjëratën e ditës së xhumas. O xhëndruar, në rekatet e namazit kënohen disa sure të posaçme. Pse janë zgjedhur pikërisht këto sure të posaçme? Çfarë do të thonë dhe urtësia ka këto? Është vërtet që për ditë xhumaje imamët në përgjithësi zgjedhin dy sure të Kuranit, surën Al-A'la dhe surën Al-Ghashiye. Në surën Al-A'la, domethënë urdhërohet apo këshillohet besimtari që të lidhet me Zotin e tij, të madhërojë Zotin e tij, mos hutohet nga bukuritë dhe mirësitë e kësaj bote, të kushtoj rëndësi namazit, të kujtoj vazhdimisht, domethënë se një ditë do të dalim përpara Zotit. Në surën Al-Ghashiye vjen pikërisht momenti se si do të dalim përpara Zotit. Pra, suratu Al-A'la të orienton drejt madhërimit të Zotit, drejt mos hutimit për dynjaje, drejt namazit, ej, se ka një botë tjetër do dalim përpara Zotit, me kaq mbyllë surën Al-Ghashiye. Vjen, më fal, suratu Al-A'la. Vjen surën Al-Ghashiye dhe tregon a e diti se ç'është dita e Kiametit, ajo është dita atë të sqaron se si do të ndodhë, çfarë do të ndodhë. Pastaj ka edhe gjë shumë interesante në surën Al-A'la flitet për Zotin, në surën Al-Ghashiye tregohet për argumentat dhe mrekullitë e Zotit. A nuk shohin ata qiellin? A nuk shohin ata malet? A nuk shohin ata tokën? A nuk... Pra, ky Zot që i obliguar për ta madhëruar, për ta dëlirsuar, për ta lartësuar, faktikisht ka dhënë disa gjëra që ti nuk i ke në dorë, as tokën, as qiellin, as diellin, as hënën, as ujin, as gjithçka, gjitha këto janë prej Zotit. Pra, logjike që duhet të jesh falëndërues, madhërues, dëlirsues i këtij Zoti, dhe më e bukur e gjitha gjërat është fundi, ajeti i fundit thotë: "Thumma inna alejna hisabahum." Llogarinë do ta jepni ke Zoti. Pra, çado që të bëni, u përkushtuat, morët këshillën, nuk e morët këshillën, jetë fund fare hesapin, do ta kemi e Zotit. Ky është ajet edhe, si më thënë, kërcënus, po edhe përgëzus. Kërcënus për atë që si s'ka punë të mirë, dhe përgëzus për atë që është në rrugë Zotit, në Islam, pavarësisht gabimeve, në momentin që ke punë me Zotin, ti je i sigurt se Zoti do ta trajtojë mirë në botën tjetër. Po të ndëruar, ne e thamë dhe në fillim të emisionit ton, xhumaja është një lloj rizgjimi, pra për besimtarin, por ai që shikojmë neve ose ndoshta ndodh ose ndoshta nuk ndodh, është që disa besimtar vinë falin xhuma dhe vazhdojnë në atë rutinë e përditshme. A duhet të jetë xhumaja një rizgjim ose një rigjallëim i jetës fetare të atij? Faktikisht ky është qëllimi i ditës xhuma, pra nuk ka qëllim tjetër ditës xhuma vetëm se të zgjojë ndërgjegjen e njeriu të rigjenerojë, le të themi, energjitë e tij ta thjelloj njeriu për faktin se jeta e kësaj bote nuk është e përhershme, një ditë do të takojmë Zotin, edhe për të bërë ca hesabe llogari ku jemi me veten, se nganjëherë ka ndodhur që shumë njerëz thonë, ore, ke majtë një hutbë sot sikur e ke majtë për mua. Domethënë nganjëherë, domethënë është hutbja këshill tamam për ty, domethënë për një situatë apo për një pozicionim që duhet mbash në jetë apo për një gabim që ke bërë apo diçka që nuk e ke arritur akoma. Kështu që duhet marrim, le të themi, frytin e xhumas. Dhe fryti i xhumas është furnizimi, karikimi. Ky është
Ky është qëllimi i xhumas. Pra mos thimi ashtu si thot proverba arabe, titi titi ke marrë të gjiti, si shkove erdhe, po i sojmë fjalë. Kështu i por duhet të jetë diçka që me të vërtetë njëri jep një goditje pozitive dhe e bën njërin të ndryshëm, e bën njërin më pozitiv, e bën njërin më familjar, e bën njërin më të kujdesshëm, e bën njërin më korrekt. O të ndruar, ndoshta kjo është një cilësi e Khatibit i cili duhet të përgatisë hutbën me atë qëllim që njerëzit pra mos flenë gjumë në orën e xhumas. A ka disa rregulla të cilat Khatibi duhet i zbatoj në ditën e xhumas pa mos jetë hutbe e cila i vjen gjumë njerëzit? A ka diçka plus në këtë? Faktikisht e bukur kjo, në raport me hutben ose ligjëratën e xhumas, do të kemi parasysh dy gjëra. Nuk duhet të jetë e gjatë shumë që njerëzit domethënë të dëmtohen apo të ketë përsëritje, se çfarë ndodh kur është e gjatë, fillon të përsëriten gjërat. Dhe e dyta, domethënë duhet të jetë e përqendruar. Pra nuk duhet të ketë shumë zgjerim në detaje. Dhe gjëja tjetër, domethënë hutbja, domethënë e ditës xhuma duhet të jetë një hutbë e përgatitur mirë. Pra nuk duhet të jetë një hutbë që vjen aty në moment, një ligjërat që vjen aty në moment dhe njeriu, si më thon, nxjerr diçka, si më thon, aty momentale. Ky është gabim. Hutbja e vërtet është e hutbe që përgatitet për një javë. Pra merr me Khatibin një javë e mendon, zgjedh situatat, fjalët, rrethanat, zgjedh historit, ngjarjet, ajetet, hadithet, sepse një temë e lidhur dhe me realitetin që ne jetojmë. Një temë mund të ketë për shembull le të themi 70 ajete, ti nuk mund të thësh 70 ajete në një hutbe. Një temë mund të ketë 3000 hadithe për një temë. Ti nuk mund të sillesh 3000 hadithe, kështu që ti do të bësh përzgjedhjen e duhur, pra duhet ta mendosh mirë në mënyrë që sillesh atë që është më e duhur. Për sa i përket gjatësisë hutbes, do të thonë ka disa njerëz që mendojnë se hutbeja e gjatë është po të jetë mbi 5 minuta, pra duhet të jetë 5 plus 2, 7. Kjo nuk është e vërtetë. Po edhe dikush që thotë 1 orë plus i gjys, 1 orë gjys, dhe kjo është gabim. Hutbeja është, domethënë, le të themi diçka që le të themi po ta masim me kohën e sotme, themi më e arta hutbe që përshtatet me atë që quhet sunet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, le të themi është 25 plus 5, pra gjysmëore mbyllet gjithçka. Po ka rrethana dhe situata të caktuar që Khatibi e mbyll më herët apo e mbyll edhe më shumë. Po tek gjysmëorshi është okay situata. Po duke qenë që edhe besimtarët vinë ditën e xhumas dhe ato nuk kanë kontakt drejtpërdrejt me diturinë her pas here, ndoshta Khatibi e zgjat pak më shumë dhe nuk besoj se kjo është një problem. Problemi, domethënë që e shikoj unë, është mënyra e butë disa ditë Khatibeve, të cilët i vënë gjumë xhamatin, ndërkohë që ajo duhet të jetë një kumt, siç e tham para pak. Faktikisht po të shkojmë tek jeta e pejgamberit alayhisalatu sallam, për ditë xhumaje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, domethënë kur mbante hutbe, skuqej i acaroj zëri, i fryhej fyti, si kur të ishte për para ushtrisë. Pra është ajo që jo thatë, dhe më thonë, njërzit kanë arë për të gjuar, njërzit kanë arë për të karikuar, njërzit kanë arë për të marë një goditje, le temi, pozitive, për veten, për jetën, për familjen, kështu që nuk mund të jetë kjo, le temi, një monotoni, ose një ritm zëri, nga fillimi deri në fund, sepse pastaj nuk ka faj xhamati që i duket hutbja e gjatë, apo që del nga xhumaja siç hyn i doli. O xhindëruar, edhe për ta përmbyllur me pyetjen e fundit, a duhet besimtari të thërrasë një shok ose një koleg në ditën e xhumaj që ai ti bashkangjitet pra kësaj mbledhje të bukur në lidhje me Zotin? Shumë interesant dhe shumë e bukur, dhe pikërisht kjo do ta zbukuronte edhe më shumë xhuman e besimtarit, nëse ai në xhuman e tij merr me vete një familjar, merr me vete prindrit, merr me vete kolegët e punës, merr me vete shokët të shkollës, sepse mund të jetë ai momenti, ai personi mund të jetë shumë gati, po thjesht ka ngel një ndezje, një shkëndi që ai të ndriçohet e të marrë nurin dhe dritën e Zotit, edhe pastaj të ndriçohet për këtë botë, për botën tjetër. Pra ne e kemi thënë që ne si besimtar nuk jetojmë vetëm për veten tonë, ne duhet të jetojmë për të ndriçuar dhe të tjerët. Dhe si ta bëjmë këtë? Ndoshta jo të gjithë jemi të aftë, atëherë të paktën minimale i sjellim njerëzit në xhami dhe i sjellim njerëzit për ditë xhumaje, por unë do të kisha një amanet porosi. Kur të marrim dikë me veten në xhami për ditë xhumaje, sidomos duhet ta mbajmë afër shumë, sepse
varet se kush i qëllon afër dhe si i qëllon afër dhe dikush ndoshta sheh te ky që ka ardhur për herë të parë ndonjë parregullsi le të themi, edhe do të fillojë të merret me atë gjë ndërkohë që ky mund të jetë hera e parë që vjen në xhami dhe mund të jetë një goditje jo e mirë për të. Siç ka ndodhur për shembull, ka ardhur dikush në xhami me pantallona të shkurtra sipër gjurit. Hera e parë që e ka marr dikush me vete le të themi. Ky shoqë që na erdhi në xhami, kthi nuk i flitet. Ky që e ka sjell më vonë dal nga dalë orienton ose përpara duhet ta kishte orientuar. Në momentin që erdhi atëherë nuk i flitet për këtë që më vonë inshallah kështu me radhë, po kështu edhe gjëra tjera. Kështu që nëse marrim njëri me vete, duhet kuptojmë se ky është dhurata e Zotit, amaneti i Zotit duhet ta mbajmë derisa të kryejmë xhuman. Por edhe diçka tjetër. Nëse khatibi atë ditë flet për një temë që nuk është e përshtatshme për personin, i sqarohet që gjë kjo ka të bëjë me ata njerëz që janë dhe më thellë në fe, shumë kohë në fe, e ke parasysh, pra, ky duhet bëhet atë rolin e regulatorit nëse ndodh diçka, domethënë që ky i riu ndoshta edhe nuk e ka pritur që të trajtohej si temë apo për shkak se ai është fillestar. Allahu ta shpërblet o gjendur. Amin, dhe ju Zoti shpërblet. Të nderuar të shikues, me këto shpjegime kaq të bukura islame, i erdhi fundi dhe emisionit të sotëm. Takohemi sërish në emisionin e ardhshëm. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh.